Dardanët hynën urdrat e komandantit francesë. Jean Denis Shule, të hënë në mesdit, është prezentuar si treneri i ri i komtarës së Kosovës në basketbol. It's a pleasure for me to be here and work with a the është knatësi me qenë këtu dhe me punu me basketboleset lokal. I kam shiku 2 trendeshet e Superligës këtë fundja dhe jam mundu me kuptu basketboli e Kosovë. I par disa lektarë dhe ta një e desi mund t'i përdojë në komtare. Gjardit vjeqari, që në shkoj kontrat 3 vjeqare me Federatën e Basketbolit të Kosovës, tregoj synimet me Dardanat. Uh, gonna... Shpresoj se do të bëjmë pun të mira së bashku, na duhet një ose dy fitore nëse mundemi dhe të bëhemi gati për dy ndeshet që i kemi në shtëpi gjatë muajit të shkurt. Do të munduam të japim të mirën që të marrim disa fitore të shpejta. Misionet e para të Shulle do të jenë ndeshët para kualifikuese të Kupës së Botës 2027. Kosova me 21 nëntor përballet me Zvicrën, ndërsa 3 ditë më vonë me Irlandën. Përgatitjet për këto ballëfaqime fillojnë ditën e martë. Kosova në këtë kampanjë dërmëtanë ka një fitore dhe një humbje.